në kuzhinë Nerit, sot kam vendosur se mendoj me juve edhe një recetë shumë kërkuar prej disa motrave të kanali im në YouTube, po ashtu të poqa ime në Instagram, pra kuzhinë Nerit. Është një recetë me vetëm një përbërës, nuk ka të bëjë me recetat e gatimit, as të pastrimit. Është një recetë kemi një ose keni një shumë herë, shumë në kara lafi me full, edhe këtë rast të kompost, po ashtu prej një familjarit tonë, ndoshta ju ka ra me full ose me një dikan kur ju ka thonë që një vjet është të morë lemza edhe s'ka kush që ma nalë. Ose kur jam në autobus, për vjen marë unë një dikosh, ose kur shkoj dikon mësafer, po s'ku që këto me të vërtet e di vetë këtë rast, kretë që ka, ka përdur është. Kur t'ju kap lemza, kur ndodh pra me vite që s'ju nalët lemza, edhe pra të motra që po më dëgjojnë që ma kanë kërku recetën, nuk ka diçka recetë me përbërës që i bleni shtrajt ose me shumë përbërës, krejtë që ka jo vynë për mja nalë lemzën është. Kur t'ju kap lemza, vetëm e merni longun e limonit, e ndrydhni pra një lukë të gjellës lang limoni edhe e pini ashtu. Me njëherë sa të pini, kam ja nalë, keni me po vetë, edhe do bindin e vetë, dikuj na i duke që sharake, por me ata që i duke që sharake, me të vërtet ju them që nuk kanë nervoj me u lodhë me i këqyrë recetat e mija, sepse për ata nuk ju postoj, sepse nuk është as pak që sharake, por është shumë, shumë e nervojshme për ata që ka nervoj, kështu që kush ka nervoj, i duke të mira, i provon edhe bindin vetë, si në gjdo recet që kom postu deri me tani, gjdo storje që e qesë mas shumëti, tek foqa ime në Instagram, krejt efektet që i provojnë motrat, recetat ose vlaznit, i qesë në storje, me u bindë vetë pra me efektin e tyre. Si që thash me parë pra, si t'ju ka plimza, ose si ndalit që një vjetë si ju ka ndalë limza, vetë me merni lëngët limonit e pini edhe shifni. Disa herë për së rritë një ketë, e shifni pra nga një lukë të gjellës lëngë limoni, do të më shkruni edhe do e shifni efektin vetë. Me të vërtet, ja vlen të përdorni. Kur gjo tjetër për pos, longun e limonit. Ju ju përshëndes për zemërsisht. Faleminderit që përkrahni çdo video. Faleminderit që i provoni recetat e mija, ndoheni të kënaqura. Faleminderit për komentet e bukura që gjithmonë më përkrahni. Pra, ju përshëndes për zemërsisht. Deri në recetën e radhës nga kuzhina Nerit ju them. Mirë pofshim.